Përshëndetje, po për të akome sërish me lajme të orës në antë në RTK. Sot shënohat 25 vjetori i rënjës së komandantit legjendar të ushtrisë qërim të, të Kosovës, Ademja Shari dhe familje së ti. Në gjarjet e fili marsit të vitit 98 do të mbetën një dëshmje gjallë për botën për dhe për vetë historinë e Kosovës. Më 5 mars të vitit 98, Forcat paramilitare, ushtarake sërbe, rethuan jasharajt dhe prekazin duke hasur në rezistencë nga familje jasharajt të cilet nuk kursujen, as gjënë në mbrojtjit të vendit. Në ditën e dytë të sulmit mbi familje njasharajt gjërësisht më 6 mars, luftimet po përsohëshin dhe sa dita e trejtë të sulmit më 7 mars, 98, konsiderot edhe si dita e rënjës heroike të komandantit të ushtrisë qirimtarët të Kosovës, Adim Jasharajt dhe familjes të ti, dita e lavdishme e popesë së uqekës. Nga këto luftime tash, pra që u zhvilluan 3 ditë radhazi me forcat policore dhe ushtarake sërbe, se bashku me komandantin e uqekës Adem Jasharin nga familja e ti në fushën e nderit, ran heroikisht në mbrojtje të pragu të shtëpis, adheu dhe kombit 55 persona, shumica antarë të familjes Jasharin. Aktivitetet për shënimin për vjetorit të 25 kësaj njëjarje historike nisin sot me 5 mars dhe vazhdojnë me 6 dhe 7 mars, kur edhe përfundojnë me atë që quat nata e zjareve. Për më shumë detaje, do të lidhemi tani drejt për drejt me gazetarën ton Valita Shala e cila gjendet në prekaz. Valita nëse po më dëgjonë, ka njësur aktivitetet në prekaz me rastin e 25 vjetorit të shënimi të e popesë së uqekësë. Po, Vlora, për shëndetje për juve në studio dhe për gjithë shikuesi të Radio Televizionit të Kosovës, jemi në prekaz në vendin ku para shumë vitësh u la gjurëm në historinë tonë në vendin, pra ku u bë simbol i sakrificës e familjeve jashari dhe me këtë rast pra me 5, 6 dhe me 7 mars për gjatë këtyre 3 diteve në këtë kompleks pra në prekaz dhe të bëhen homajën nga qytetar, vizitor, kërër institucionalë e po ashtu gjatë ditës pritë të mbahen edhe aktivitete dhe për gjatë këtyre tri diteve pra do të mbahen aktivitete të shumëta si kurse në Skenderaj, Prishtin, Drenas e shumë të tjera. Pra me këtë rast, sot si që mund të shohim vetëm kanë ardhur pra vizitoret e parë për ta vizituar kompleksin memorial në prekaz e pastaj gjatë ditës në Prishtin pritë të mbahet edhe parada e fsk E po ashtu gjatë ditës pritë të mbahet edhe një seancë solemne e kuvendit të Kosovës, do të ketë edhe akademi pra për kujtimore. Sigurisht që këto aktivitete do të përmbyllën në natën e zjarit me 7 mars. Sigurisht, tashmë, si që mund të shihni, ka pak vizitor, po me gjithat gjatë ditës pritet që të shtohet kë numër. Pra, si që e that, pra sot shënohet 25 vjetori i epopes se uqëkës dhe nga prekazi legjendar, ja kaloj sigurisht linjen në studio. Falimderit Valida për gjitha këto informacione. Vajzdojmë edicionin, ndërsa 25 vjetë më parë për krisht nga Beograd u leshua urdri për sulm mbi familjen e komandantit dhe themelusit të uqekës Adem Jashari, sulm kjo i cili për tre ditë radhazi u shëndrua në një beteta ashë për të forcave të dirigjuar nga Milosevici dhe rezistencës së familjes Jashari e cilë humbi 55 antartë të familjes. Kjo betej në historinë e Kosovës tashmë njëhet si epopeja e UQK-s duke u dokumentuar edhe si një rast unikat në histori i rezistencës dheri në vetëmohimi në luftën për liri. Në nisjen e shënimit të këtyra aktiviteteve, në kazermën që mba në emrin e komandantit legendar, 820 ushtarë të FSK-s realizuan portretin e Ademja Sharit ideuar nga artisti Besart Gashi dhe realizuar nga

10 ditët e arshme do tjenë vendimtare për Kosovën dhe Sërbin që të përparojnë në drejtim të sëqarimit të mekanizmit për implementimin e planit evropian të cilin në parim e pranuan më 27 shkurt në Bruxelles. Për këtë takim, por edhe nevojën e normalizimit të mardhënjeve me Sërbin, Kryeministri Albin Kurti ka zhvillua një biset telefonike me senatorin Amerikan Chris Murphy. Ata folën për mardhënjët e veçanta dhe miqësore në dërmjet Kosovës dhe Shëbaz për takimin e 27 shkurtit në Bruxelles, nevojen për normalizim të mardhënjëve me Sërbin dhe për gadishmërin e qeverisë e Kosovës për të vazhduar diskutimet për planin e zbatimit në kuadrë të propozimit të bëjes të përkrahur nga Gjermania, Franca, Italia dhe shtetet e bashkuarat e Amerikës. Kurti ka zhvilluar edhe një biset telefonike me presidentin e Turqis Recep Tayyip Erdoğan. Kurti i shpreu edhe një herë gushlim e presidentit Erdoğan e përmesti familjarve të viktimave të tërmetit dhe mbar popullit të Turqis, derisa Erdoğan falenderoj kryeministin Kurti për vendimin për mbështetje dhe ndima për të pjestarit e fësëkës që bën kërkim shpëtimë. U bisedua edhe për takimin e fundit në Bruxelles për normalizimin e mardhënjeve në dërmjetë Kosovës dhe Sërbis, për qëfar presidenti Erdoğan për shëndeti rezultatin e arritur duke shprehur në bështetin e ti Kryeministrit Kurti dhe ga dishmërin për të ndimuar thuat në njoftimin e qeveris. Rezultateve të takimit të 27 shkurtit i është gëzuar edhe shteti Gjermanë. Ambasadori këti vendi në Kosovë, Jon Rode, ka dhenë garanci se vendet e kuintit, ku bën pjese dhe Gjermania, e kanë bërë të qartë atë qëfar nuk dua dhe qëfar nuk mund të ndodhë, e kjo është një republikë Serbe në tokën e Kosovës. Në një intervist për Radio Kosovën, diplomati Gjerman tha se Kosova duhet të përmbush obligimin që ka marrë dhe të propozoj vet një statut për asociacionin, dhe njësa bëri thirje edhe për partitë opozitare që të mbështesin këtë proces dhe si që shpreji të mos e shfridzoj për lojrat të brëndshme politike. Edhe Franca si vend sponsorizues i propozimit evropian për Kosovën e Sërbin, po mirë takimin e radhës me skurtit e vëqeqit i cilin bat në ohër ambasadori francez në Macedoninë e Veriut e theksoj se që limi këti takimi është në nëshkrimi marveshqes në dërmjet Kosovës e Sërbis. Ndjekim një, një deklarat e ti. Kjo është e sakt për dialogu ndërmjet Beogradit dhe Prishtinas. Ka një zhvillim të rëndësishëm në periudën e fundit. Një takim shumë i rëndësishëm do të zhvillohet në 8 mbëdhjet mars në ohër. Si do qoftë, Macedonia e Verjut është të zgjedhur për këtë qështje si vendi njohur për diplomacinë e saj. Kjo do të thotë se vendi ka aftësim për t'i trajtuar konfliktet në mënyrë pajtsore. Për këtë qështje, vendi në Franca së bashku me Gjermanin pëlluaj një rol thelbësor duke përshirë mbështetjen e bashkimit evropian dhe të shteteve të bashkuarat të Amerikës. Kemi përfunduar kështu edhe edicionin e orës 9 të lajmeve. Falem deri që në ndoqë që të mirë pafshin.